Gjatë muajit gusht është rritur numri të infektuarve me gastroenterite, por si shprejt edhe mjekja epidemiologe Merita Kroi, rastet nuk konsiderojnë të rënda. Si pas mjekjes, ruajtja e higjienës personale është që nga faktorët parandalues për viroza testinës. Gjithashtu, Kroi u bën thirrje qytetarëve të reduktojnë daljet në orët më të nxehta të ditës, si dhe të konsumojnë sa më shumë ujë. Nga ana tjetër, Kroi këshillon prindrit në mënyrë specifike që të tregojnë të kujdesshëm me fëmijët e vegjël, duke mos i nxjerrë jashtë në këto temperatura kaq të larta. Po raste ka, gastroenteritet janë të shtuara, se kuptohet sezoni tashiv. Ka pasur raste, po jo raste të rënda që mund të themi që kanë ardhur shkaki në një ujë të pishëm ose nga në një intoksikacion ushqimor. Kanë qënë raste sporadike, po raste ka pasur. Në sa më shumë higjienë personale dhe sa më shumë të konsumojnë ujë, në orët më të nxehta nuk duhet të dalin, sepse kuptohet ajo e djersitura e dala, fillon krijon probleme. Prandaj i këshilloj sa më të kujdesshëm në këtë stin të nxehtë, fëmijët e vegjël sa më të kujdesshëm prindrit për të mos i nxjerrë në këtë kohë kaq të nxehtë, lëngje sa të mundësh dhe higjiena personale që është larja e duarve sa më shpesh. Gastroenteritet mund të jenë virale ose bakteriale dhe mund të shkaktohen nga faktorë të ndryshëm. Por gjatë muajit gusht, kur dhe temperaturat janë më të larta, pritet kjo rritje të infektuarve.